Po mirë, po na prej punë kena ardhur, na s'kena ardhur me të pati, mos e na shkojmë në kafe me ty. Na kena ardhur për këtë punë. E di, po, dhe Hajde ta. Ajo që bëhet tu ajo. Është e drejta jonë me protestë, mor zotni. Është e drejta jonë e protestë. Jo, më s'kam me lëviz. Me çdo. Zotni, ashtu hajde na merrem me çfarë veni. Okej. Oj, hajde këtu tash. Me sen se këta duhen me na bu për këtu, do shkojmë te objekti. Dakor? Dakor jena tonë. A do lëmi shtu? A lëmi shtu? A lëmë me blloku jetu? Derisa din penale. Nuk lejohet. Nuk është rrugë. Nuk është rrugë. vepër penale. A nuk është rrugë? Nuk. Duhet të vazhdoni tash. O zotni, mos më mua ku a vepër penale kur sa vepër penale. Vepër penale është kur cenoj drejtat e dikujt. Unë nuk kam cenu, ai po më cenon drejtat e mia. Vazhdojmë çuna. Jo, asnjë mes rrugën. Asnjë mes lirin. Mos e lini, mos e po lini. Po lëvizim as nuk po lëvizim As edhe fare. një. Nuk po lëvizim fare. Si shkon shkon e jam unë edhe u prandaj që shes. Nuk jena në rrugë, nuk në rrugë, në rrugë kryesore nuk jena. Jo më nuk. Mos më kthej, na mos më kthej më kthej. Po pse është e vra? Na sa prekim me dorë. Jo në rrugë. Jo, jo, hek rrugë. Jo. Turp keni. Ambulancë, ambulancë. Ambulancën, apo ka ambulancën? ma? Ambulanca kemë. Polici! Polici, si vjen na shtet papit smunin tash. Mër legana mundit. Polici, na shtet populli. Pisa ambulancë, ma shef, a ka kanë më? Ua shef, a ka ambulancë? Ka ambulancë, a policia. Mër burra pa Para me punë këtë me po lekë. O se bjerë, a polici ma që ka ambulancë ma. Ambulancë, ambulancë. Ambulancë, bosh. Ambulanca po merri makinë. Ua ka po ki polici të mund ta marrë, se di shosi. Si ka donë me broj, me qirë me diku. Si t'ja do ujë në sobës, si t'ja do ujë në Kusha më, kusha më është, kusha më. Po kusha ti nga kine më A ka më ne makinë polici me qute në ambulancë? O kriminela, o kriminelat e di Rama, ka polici më me qute në ambulancë. Kjo do më na qitën mala. Mos e prek më një, mos e prek, mos e prek, mos e prek. Atë me me blloku rrugën. Duhet me liru rrugën. Po jo rrugën, rrugën ke lirume. Nuk mund ta bllokojnë rrugën. Po rruga është e lirume. Ja, ja. Mos shtoni.